Në takimet me banorë të njësive numër 1 dhe 2 në kryeqytet, kryetari LIBRA Ben Blushi, duke komentuar deklaratat e kryeministrit Edi Rama për policinë e shtetit, tha se ato janë famkeqe dhe kërcënuese, ndërsa shtoi se janë tregues i dëshpërimit të kryeministrit. Ky fakt e ka kthyer në shtet policor, po jo policor për të mbrojtur rendin, jo policor për të mbrojtur pronat tuaja, jo policor për të mbrojtur Shqipërinë nga hajdutët dhe nga kriminalet, por shtet policor që e ka mbjellë gjithë Shqipërinë me kanabis. Tani i thot, mbasi mbrojtët kanabis për 30 vjet gjithë politikët e Shqipërisë dhe mbasi mbrojtët mua nga populli i Shqipërisë, shkon bletë dhe vota për mua. Libra përfundoi Ben Blushi synon të luftojë të keqen dhe politikanët që e kanë shndruar Shqipërinë në vend të varfër dhe të pashpresë.